Sipas Kaprit, zgjedhjet e 4 gushtit dhe qasja që patën të dyja palët politike shqiptare u duk si një dorëzim përballë presionit nga Athina zyrtare. Fatkesirë që opozita dhe PD-ja ka qenë një shloja kësaj. Për shaktën mbështetjes që ajo i bëri kandidatit që vinte nga Omonia. Pasaj, ka një diçka tjetër shqetësuese, që unë e shikoj në kuptimin thjesht një agjendë ekonomike për të qëndruar qetë, urtë dhe butë, vetëm të bëjmë një koncesion. Pra në zgjedhjet e pjesshme, ka një 25 vjet në Shqipëri që nuk i fiton kurrë opozita. I ka fituar gjithmonë pushteti. Dhe praktikisht ne të gjithë të diskutonim dhe ishte të gatshëm të vinim bast që kandidati i qeverisë kushdo qoftë do e fiton të himarë. Atëherë, pse kjo lëvizje e kryeministrit do të vendosur në himar një kandidat grek? Unë këtu shikoj një koncesion të pastër nga ana e kryeministrit për të kënaqur dhe të shtensionuar Athinën zyrtare. Ne jemi dëshmëtarë se si kur Beleri ra në burg dhe Athina zyrtare pothuajse vuri veton për integrimin e Shqipërisë, gazeta më e njohur greke, Kathemirini, foli për një negociat mes dy kryeministrave. Dhe Athina paraqiti një kërkesë që në mos Beleri të paktën të jetë një tjetër person, mjafton të jetë etnikisht grek. U përfolën për disa emra dhe Tavo ka qenë një ndër ato emra të përfolur. Nuk u mundësua në ato momente, sepse u vendosi të presin procesin gjyqësor të Belerit dhe nisi plani Tavo. Fillimisht u vendos prefekt, ai vendosi vendbanimin atje, dhe është një plan i mirë organizuar. Tavo është publikisht i pranuar, i vetë deklaruar që vjen nga komuniteti i respektuar grek, nga zona e Dropullit, një figurë politike e konsumuar natyrisht, por me impact në zonën e vetë nga vjen nga qarku Gjirokastrës, por që s'ka lidhje me himarën. Dhe arsyeja e importimit të tij është thjesht një koncesion që kryeministri i ka bërë për të kënaqur Athinën e zemëruar. Dhe ne shikojmë që Athina nuk reagoi dhe me siguri tashmë në dimër kur të hapet çështja e negociatave, Athina do jetë në një bon sens. Ajo zonë po zhvillohet, por të gjithë banorët duhet të jenë pjesë e zhvillimit, që dhe ata të ndjejnë zhvillimin dhe jo të përjashtohen. Dhe ky është problemi numër 1. Ajo kanë parë unë fitoren e Belerit, fillim fare, dhe pas pikërisht si një protestë të tillë të atyre banorëve ndaj Tiranës që i ka përjashtuar nga zhvillimi.